Këtër hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ne ka transmetuar Imam Muslimi nga Abi Huraira radhiyallahu an, ka thënë pejgamberi alaihi salatu wassalam, inna Allah yaqulu yawm al-qiyamah. Me vërtet Allahu do të thotë ditën e Kiametit. Aina al-mutahabbuna bi jalali. Ku janë ata të cilët janë bashkuar me dashuri për hir të madhrisime? El jome u dhilluhum fi dhilli, jome la dhilla illa dhilli. Ka thënë Allahu Gjellë Gjellaluhu dhe thotë në këtë hadith, se sot këta njerëzi do t'i baj hije ku nuk ka hije për vetë se hijes time. Mirë pa e ka vendos një kusht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke transmetuar nga Zoti i vetë te bareke ve teala. Cila është ajo? El mutahabbuna bi jalali. Mu dasht për hir të madhrisime. Pa interes të dunjajës kristal që do ta përmend me hadithin tjetër. Që thonë bi jalali. Shikoj o vëlla, shtin e vetën test për hir të Allahut. Për çdo vëlla që e ki musliman, a e do për Allah kristal apo të lidh diçka? Atë lidh diçka. Qoftë edhe lidhje largët. Klidh tabiati, klidh karakteri, klidh puna, klidh profesioni, klidh, ka shumë klidhme. Apo, shikoje, a e ki bijelalillah për hirtë madhri Zotit, apo e ki e për diçka që ka ti të bandobi në këtë dunja? Shikoje. Për ndryshe, s'kena mundësimi fitu këtë shpërblime të vojët e Zotit jonë të bareke, u e të are, dush me e shiku, për shka e duket? Se më banë qefin, se përdo të vla, ti, mashallah i e. Se e ki për këta, se ta ban like dhe të thot, ti dushme, du të më konë qështu? Jo, vlaj dëfshu. Bi gjelali, veç për hirtë madrisime, vetëm për hirtë Allahu Gjellu wa Ala, që të rësmetojnë hadith tjetër nga pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem.